në radio. Gjithmonë një ide e mirë. Do të ndalemi tani miq tek të ftuarit që ju prezantova pak më herët, që i vlerësoj shumë që më kanë ardhur në studio, edhe pse në një moment shumë me shumë angazhim në jetën e tyre, Edona Osmanaj dhe Gerald Hajdini, ose dyshja e famshme e youtuberve, Edona dhe Geri, se kështu i njohim, të cilët janë kaq të pëlqyer, kaq të klikuar me mbi 5 milion klikime në YouTube, dhe që unë jam shumë i lumtur që vetëm pak ditë përpara një momenti shumë të rëndësishëm dhe të bukur të jetës tyre i kam në studio. Përshëndetje, mirë se më erdhët. Përshëndetje. Si jeni, si po galoni, si sa më keni mshar ose mallkuar që ç'deshim këtu me këtë intervistë në këtë moment të rëndësishëm. Edhe kuna e le ditën e fundit, dy ditë e fundit. Po më mbrapa do kishte sens pastaj që të flasim, të i themi ca kuriozitete ose disa të veçanta nga Dasma. Si po kaloni, si janë këto ditë në Tiranë? Tiranën përvoluese duhet ta themi, ja? Po. E vetmja gjë është vapa. Po gjërat e tjera e kemi shumë të rrezik, kështu që ishim shumë të qetë, prandaj jetëm edhe sot, se ndryshe nuk besoj ta kishim. Nuk do mundi dot. Vetëm babës nuk japim dot zgjidhje, kurse probleme, angazhime të tjera japim më shumë. Është drejt, është drejt. Sa ditë keni që keni ardhur nga Gjermania, sa u bë? Po, një javë pak. Një javë gjys. Kështu që koha ndaj si ishte, si e lat me përvolim si këtu apo jo? E lam kështu në fakt, okay. Po tham, s'ka që jemi mësuar këtej, kështu që janë ndezë dhe nabe përshtipje, për këtu është akoma më keq. është merë. Edhe kur po lexoja dje, madje po e thoja edhe në emision si lajm që një nga shkencëtarët e NASA-s kishin thënë që kjo do të jetë vera më e freskët nga të gjitha verat e tjera që do kemi në jetën tonë, gjatë gjithë jetës tonë. Mendoni se sa imagjinojmë verat e tjera. Kështu që më mirë po s'të mendojmë edhe të shijojmë çastin. Së pari milionit ju uroj, nuk e di si ndodh, urohet para mbrapa me lindje thuhet surohet para, pastaj për jo me martesë mund të urosh para. Kështu që ju uroj edhe e vlerësoj shumë faktin që gjetët kohë për të qenë me ne. Trashëgime thon në të tilla raste, po si e keni marrë ju, tregoni çik për emocione dy ditë para dasmës. Shumë faleminderit si fillim. Shumë faleminderit. Si thash, jemi shumë qetë se në fakt kemi filluar shumë para me përgatitjet, edhe avash kemi gjërat shumë vi, prandaj jemi shumë qetë për momentin edhe. Okej. Okay. Kemi pasur lëndime familjarëve, motra që është kujdesur për çdo gjë, çdo detaj, kështu që. Po kush ka më shumë me emocione nga ju të dy? Faktikisht nuk i ndiem tani emocionet, emocionet vijnë momentin e hyrjes. Po. Aty do i ndiem, besoj. Po. Por deri tani na duket akoma e pabesueshme që mund martohemi. Që do ndodhi. Që ndodhi, po e presim. Sepse ka një gjë, nga që tani jeni gjithkohës në lëvizje me përgatitje dhe s'keni shumë kohë ta mendoni. Pasi kur t'jeni për para fakti, do thoni, Erdi. Po sa ju ka dashur, sa kohë ju ka dashur për ta marrë këtë vendim? Sepse ju jetoni bashkë në Gjermani, kështu që do s'do e keni provuar jetën bashkë. Ky vendim ka kohë që e kemi gjithë, martohemi, do vinte një ditë, po thamë po e bëjmë këtë vit, vitin e kaluam u martu motra e Donës, po. E thamë vitin tjetër e kemi në rallën. Është rada juaj, po kam përshtymin shpenzime shumë, të flasim e qik bëjmë ca pyetje shqiptarë. Shpenzimet janë si pas dëshijës pasaj, po. Dona ka zgjedhë gjëra shumë perfekte, shtrenda. Si një vjogjëresh që jam. E Dona po të akuzon. Pas detajeve. Po të akuzon Geri që ti pas ke këto mendimet e çmendura dhe ekstreme. Do se rëmë e kur dalë. Po shpenzo, ka shpenzime, edhe shpenzohet për çdo gjë. Varet çka kërkon, po kërkove diçka bukur, diçka normal do të jetë veçantë për një herë në jetë, normal që do të kërkojmë diçka të veçantë. Besoj do ja vlej. Ishte një premtim shumë i bukur një herë në jetë, ha? E po me si ide nisëm gjithmonë. Po me këtë ide duhet me qenë gjithmonë, me thënë drejtën. Na tregoni ndonjë detaj, ajsa mund të zbulojmë, se nuk e di, a jeni bestyt, po na tregoni diçka, çfarë pritet ndodh pas nesër. Pas nesër pritën ndodh, kemi bërë plan, fillim do bëjmë një ceremoni të shkurtër, okay. Do flasim pak për disa fjali për një tjetrin. Okej. Okay. Do jetë diçka e bukur. Dona. E Dona, ha. Nuk do me zbulu shumë e Dona, është që e shtër fare, ha, më e Don. Jo, nga që nuk do bëjmë dy dasma si tradicionalja. Okej, do bëni bashkë. Po, do bëni përbashkët edhe. Okej. Me sa forca kemi, okay. Që kemi vendosur ta vëmë përbashkët, edhe nga që nuk kemi dy dasma që të shtunën, të dielën del nusja, domethënë vije krushia me nusën, do bëjmë një ceremoni që babi më dorëzon mua tek Geri edhe pastaj edhe diçka tjetër. Domethënë janë këto detajet e traditës, bukur, më pëlqen. Edhe diçka tjetër kam, se Dona është natropoja. Okej. Okay. Nëse e dini. Po, e dim. Edhe unë nuk jam natropoja, tani këto kanë kërcimin e vet tradicional. Po.
Tani do bëjmë, kemi bërë edhe kurs kërsimi, okay. Po vazhdojmë akoma deri në ditën e fundit. Po kam parë ca video kështu duke bërë prova. Edhe llogaritëm. Ti e ke pjesën më të vështirë. Unë kam pjesën më të vështirë. Vallë tropojën s'po mëson, ëh. Se ishte hera e parë për mua, edhe e vështirë shumë, po doja dal, doja dal. Po po i bën. Doja diçka e bukur. Cirk Gerit o Edona, ç'bën kështu. Duke se po ankohet, nuk e di tani. E gjeni këtë dur, po vetë dur për të thënë sa gjë. Na kam hyrë, na kam hyrë, na kam hyrë don. Tani unë jam nga je. Unë jam me Laçi. Nga Laçi, okay. Kështu që gjithsesi veriu, po ne jemi përzim se Laçi janë kret të ardhur. Okay. Edhe e kuptoj. Kështu që kemi një treshë fort veriore këtu. Tani unë kam qenë gjithmonë me këtë idenë që ose bëj një dasëm siç është për të bërë, ose mos e nis fare ta bësh. Po, po hyre vallës kërce ose mos hy fare. Edhe prandaj kam dashur, nëse ne unë të gjerë do kërcejmë atë vallën tropojes ta bëjmë siç duhet, okay. Ose mos dalim fare. Dhe prandaj thash më mirë, po bëjmë një kurs të dy. Po, më mirë, se ajo mbetet kujtim, a? Kishim, po, edhe pse jo. Prandaj gjerë mos anko. Do shkoj mirë, do shkoj mirë me pak besim do shkoj mirë. Edhe jam ankun ditën e parë të dytë, po tani e kam marrë me çep sa i them, hajde ikim kurs. Tani kërkon ti që të shkosh te kursi. Besoj e keni menduar dhe pjesën e xhirimeve për të dalë një video e bukur, vetëm për kujtim, por dhe po e presim në YouTube, ne që si jemi do të ndasëm, po presim kur dalin videot në kanalin tuaj. Po kemi folur me fotografin në fakt, okay. Që të na bëjë një përmbledhje shumë bukur. Mm-hmm. Edhe me shoqërinë time kam thënë që dini që unë bëj video në YouTube, po, dhe nuk mund të bëj kështu me telefon vet nga tavolina anuse, se dhe kam thënë atyre që xhironi sa më shumë të mundeni edhe po, pastaj do i editoj vet, si është. Po do ishte e bukur, po të bëje një video selfie gjatë. Një moment shumë të shkurtër ku asnjëri s'po shikon. Ku asnjëri s'po shikon, ose ti përfshish gjithë dasmorët. Do kemi edhe provoskena nga kërcimi. Ato janë shumë bukura, po thjesht pjesa që shihet dhe pjesa që s'dihet sa do keni, e keni caktuar dasmorë sa do jeni? E keni jeni shtrirë shumë se tani bëhen ftesat apo duhet dhe këjo po ngel hatrik ti, kështu që. Po, kjo ishte pak e vështirë, po besoj nga që e kemi vetë përbashkët e dinë njerëzit që po e bëjmë të ngushtë, nuk është se po hapemi shumë. Tani bëm listën sot edhe 220 ftuar kemi. Shumë janë shumë. Ja, për ti vetë nuk është shumë. Kemi edhe një këngëtare, Juliana Pashën. Juliana Pashën, ha, fantastike. Megjithë këtë kemi zvoluar këtë. Sa mirë, më vjen shumë mirë. Kështu që me Julianën besoj e ndez atmosferën edhe edhe përgjithsisht tani se nuk dua që dëgjuesit nga jugu të mërziten, po ne të veriut i bëjmë dasmat më të forta, kam përshtypjen, ha. Ngaqë a di pse i bënë më të fortë, ngaqë plas tupani. Po, është një nga detajet, dhe jo vetëm. Po mos vazhdojmë deri. Mos vazhdojmë. Unë shpresoj shumë që të shkojë gjithçka sa më mbar, sa më mirë dhe mos u mërzisni sepse e di çfarë ndodh, përgjithsisht njerëzit gjithmonë do gjejnë diçka nëpër dasma. Dhe asnjëherë s'është perfekte, kështu që s'duhet me e vrasë shumë mendjen. Këtë gjë i them edhe Donat, se Dona është tip që stresohet shumë edhe i them, nuk duhet ta anashkalojmë në një detaj që mund. Po. Se ndryshon edhe çerën e fytyrës, kupton? Po. Çdo detaj që duket i mërzitshëm do mos e vrit mendjen në atë moment, sido që ti po ti jesh mish i ftohtë ose po të mos dalë kur duri parë ose i dyti në radhë me këtë. Jo, i kam thënë, fokuso vetëm te unë. Më shikon mua, unë të shikoj ty edhe mbaroj çdo gjë. Derisa të mbaroj, themi fix. Kështu duhet ndodhë. Edhe më ajo që unë mund stresohem janë detajet që për shembull jam kujdesur shumë mua edhe në fund thu, po si doli kjo kështu, unë kam menduar ndryshe. Kurse për njerëzit nuk bezisim shumë nga që jetojmë edhe jashtë. Po. Ne për shembull ditën tjetër hipim avionin dhe ikim në shtëpinë tonë edhe nuk largohemi nga llafet. Është shumë e pamundur të që të kënaqësh gjithë, kështu që kush të dojë të kënaqet. Po, e drejtë. Po si e keni menduar mbas dasmës dhe sa do qëndroni dhe disa ditë do bëni pushime, çfarë? Po, kemi dhe setin 2 ditë pas dasmës, edhe do të rrimë edhe një 4 ditë pastaj do nisemi për Gjermani. Muaj mjalt i keni menduar apo prit njerëz është puna? Po, pak më vonë. Do shkojmë mjalt, punojmë për këtë që harxuam. Po, pastaj do marrim mirë veten, pa lekë kur e marrim. Se nga gjithë kjo. Se nga shtatori kemi qejf që të bëjmë muaj mjalt. Okej, më bukur shumë. Megjithatë unë do doja që të ndaleshim pak tek angazhimi juaj i përditshëm, jo si profesion, nuk e di nëse është shndruar në profesion tani edhe të qenit YouTuber, po do doja meqense publiku më gjëri ju një kështu përmes kanalit tuaj në YouTube. Si nisi Edona? Në fakt kam parë gjithmonë YouTuber-ët tuaj, edhe i thoja Gerit, do hap dhe unë, Gerit thoshte jo, se do lësh na, më shajë gjithmonë ajo ideja që do të shohin gjithë tani edhe. Po që un jam tipi që po më thej, jo ose mos e bëj, se kështu unë atë e bëj. Dhe thjesht e hapa.
Edhe në fakt kemi ecur shumë mirë, megjithëse unë nuk kam qenë domethënë edhe shumë aktive siç duhet. Nga që nuk e kam si punë të parë full time, e bëj thjesht për qef, hobi, ka dhe fitimet e veta, është shumë bukur kur fiton nga një hobi joti, po që nuk është se kam parsore që unë kam një punë tjetër. Kam dy punë tjera në fakt, okay. Edhe këtë kam si punë të tjera. Po sa mirë që del koha e dona për ta bërë, sepse me dy punë, me angazhime, duke ditur dhe jetën frenetike që është jashtë, nuk është këtu që t'in 3 orë në kafe, 2 orë në punë. Po, shumë ngarkume është. Në... YouTube-i do kon e vet, ha. Sa kom merr, për shembull, si ndodh që nga idetë, kush i hedh idetë për të bërë një video, pastaj xhirimet, pastaj montazhi. Ideja nuk është e gjitha nga që do bësh videon. Mund dalin mirë, ndryqimi, duhet çdo gjë. Si është një punë kameramani, një punë IT-e, një punë kështu, se duhet të montosh video, do i shikosh 2-3 herë. Gjithaj bëj vetë. Mirë, po dona mirë në çdo gjë. Po. Këtë po ja lesh. Okej. Special guest. I ftuari special, ha. Më vështira është editimi me thënë drejtë. Po. Edhe xhirimit që kur thua për shembull diçka gabim ose nuk do të dalë diçka, duhet ta presësh, ta përsërisësh edhe një herë atë që the ose hap derën dikush futet në dhomë, duhet ta përsërisësh prapë atë që po thoje. Po. Edhe editimi që merr 2 orë po njëri do. Po temat si gjeni ose si vendosni që sot do bëjmë këtë gjë ose po. Në përgjithësi kemi lifestyle, domethënë që shkojmë ose dalim, udhëtime. E përditshme apo? Po, më parë kemi pasur edhe challenge. Që thjesht i shohim, domethënë mund të kërkosh aty ide për challenge edhe çfarë. Po, cilat ecin më shumë, si rezulton, kush klikohen më shumë? Kur jemi bëjmë bashkëpunim bash. Po. Kur dalim të dy në video. Po. Tu i vetë çepi gjej se thot vetëm kur dalun ti merr shumë klikime. Edhe kur e foto me mua. Merë shumë klikime. Kështu që është diçka reale, nuk është se po e sa ju unë në mendja ime. E drejtë. Cila ka qenë video që ka ecur më shumë e juaja? E dini? Historia jon mos gaboj. Po, historia e njohjes. Historia e njohjes, aty ku ti qan. Po. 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 Ka qenë video, ju kam parë shumë edhe ju kam ndjekur. Këto 2 muaj, besoj 2-3 muaj nuk kemi qenë shumë të angazhuar. Po. Me YouTube nuk kemi marrë fakt se kemi pas shumë punë. Jemi përkushtuar shumë te dasma, e tham do mbyllim dasmën pastaj do vazhdojmë prap. Po. Se nuk ja dalim dot. Të gjitha nuk ja dalim dot. Megjithë pavarësisht dëshirës kërkon shumë kohë, kërkon shumë angazhim. Si është reagimi ose si është feedbacku që merrni nga fansat, nga publiku që ju ndjek? Sa ju motivon? Ka patur momente që edhe njerëzit tregojnë vetë pasjellshëm nga njëherë, të imponohen dhe pse e bëre kështu dhe pse se bëre kështu. Kjo është në fakt gjëja që më vdes më shumë, pse i lyen flokët kështu si lyen të kuqe. Po unë nuk vitesh pia jote të them ti pse se ndron këtë divanin, mos më pëlqen. Po drejt. Po këtë e kemi pak shumë në shqiptarët që kemi qef t'japim mend. T'japim mend, sidomos tek të tjerët se për vete pastaj. Po. Por që me thënë të drejtën në TikTok është më shumë kjo pjesa që ka çdo lloj moshe, edhe ka shumë njerëz tani unë e them jam shumë e hapur kështu, të paplotësuar kur shohin diçka që ata se kanë ose se kanë përjetuar kur, aty djeg më shumë edhe ato komentojnë. Ose në YouTube është pak më përzihedhur, nga që nuk ka dikush një njerëj për shembull nerva shofi 25 minuta video dhe komentoi diçka negative. Ai që të shef do vërtet të shofi. Po, e drejtë. Kurse në Instagram janë akoma më të sakt. Qartë. Kështu që TikToku që ka TikToku është, domethënë, të merri. Dhe që deri e zez në gjithë këtë situatë. Po, që në TikTok ka shumë profile false, kështu vendosen emra ndryshëm, kurse në Instagram nuk janë dhe atë shumë. Janë më pakica. Po. Kurse aty pret çdo lloj komentesh, po të ecim përpara se më lexo komentet negative, i bie me ngel mbrapa gjithë. Si për çudi gjithmonë komentet negative vijnë nga user 123, user 4455. Ka njerëz xheloz, ka njerëz që mund të keni natë. E keni kriju imunitet, kam përshtypje, nuk është më si në fillim. Kur e keni hapur? E keni hapur në 2019-ën. Po, ka shumë kohë në fakt. 4 vite ose më. Me TikTokun së fundmi, se TikToku është më të drejtën platforma më e mirë për momentin. Okej. Okay. Nga TikToku, domethënë mund të vinë followers në Instagram, edhe nga TikToku mund të vinë followers në YouTube. Aha. Të dyja janë shumë poshtë afër TikTokut. TikTok jemi bërë shumë viral. Po. Edhe në rrugëve mund na folin, ka njerëz që të folin. Këtë do doja pak, këtë do doja pak të dija se si ndodh kur jeni në ambiente publike, edhe në Shqipëri edhe në Gjermani, kur jeni ku diun qendër tregtare, restoran rrugë. Ju ka ndodhur, më tregoni një situatë. Na ka ndodhur, sidomos edhe mua më ka ndodhur shumë herë
që mund t'i bëj ofertën te Vodafone ose okay. diku tjetër ose mund t'i taj diçka, mund qëlloj në një kamerjere ose në i gotë që punon aty, punojnë se mund thot, ua, Gary, kam pa në TikTok, pa. Si ishte donë? Këtu e reguloj politikën kjo kamerjere, që piti qik për e donë. E të prisja, më prisja për në njërë. Po pra, shumë vejra në njërë, edhe në rrugë, në karasis ka thënë, ua, Gary, okay. edhe jam shtangë se më duket... Edhe se me ndonë për shumë dhe që po, ka gjithë këtë impact. Fantastik, edhe ty e donë pa tjetër shumë. Po, unë fakt në TikTok, më kam folur më shumë që më këtë kam parë në TikTok, po unë gëzoha më shumë kërë më thëmë ka parë një YouTube. Vërtet. Se YouTube është ajo audienca më ngushtë, ti të regohen më shumë. Do thëmë, nga ti da i me të regohen 25 minuta, kësë në TikTok janë vetëm 3 minuta më shumë ta që mund t'jek një vlog, po. Ose si është video të shkurtra nga... kërcimet ose të gjëra që kush përbëtani. Kush merret më shumë me publikun, kush kthen më shumë përgjigje, kush është pak më social? Unë. Okej. Veç unë kam profilin e mbyll edhe dona nuk lejon me hap. Asi. Po do të di privat. Duhet një privat thotë. Po. Po i them gjithmonë njëri nga ne paktën ta ket diçka private. Po. Po përse sa dona e ndaj çdo moment me ndjekësit. Po. Them drejtën, unë kam shumë dëshirë që të flas. Edhe çdo mesazh e kthej. Them paktën një orë në ditë dua thjesht të ulem edhe të shoh çdo mesazh që më ka në Instagram dhe t'i kthej. T'i kthesh për ai sa mundesh se ndaj sa komente mund të dini ose mesazhe po. Me sa shoh, domethënë ai i kthej gjithmonë. Çfarë shkruajnë më së shumti? Çfarë pëlqejnë më së shumti? Tani më shumë ti pëlqen kur unë dal me gjë. Okej. Edhe aty janë një që e pranoi herë vetëm. Po, po e tha. E tha dhe publikisht. Kështu që këto janë komentet më shumë. Po, edhe tani urimet për dasmën edhe për festën. Kisha festën e beqaris para 2 ditësh, edhe aty shpërtheu komplet Instagrami dhe nuk kisha kohë dhe dje më në fund mora pak kohë dhe i ktheva një nga një përgjigjeve. Ndërkohë do doja të ndalesha pak tek konkurrenca. Nuk e di se sa e ndjen. Ka edhe në Shqipëri, ka në Kosovë, YouTuber, ka edhe në Gjermani, apo dhe në vëndet tjera të Europos, ose në botë ku jetojnë shqiptarë flasë. Nuk e di, ndjeni, ka konkurencë, ka një lojë dashamirësie, ofrohen për bashkëpunime, si ndodhë, jam kurios të di me, se pak e njohë botën tuaj, dhe më thonë, ju ndjek shumë, por nuk e di se që ndodhë mbrapa. Po. Tani, ka shumë, por unë mendoj që se cili e ka riskun e vetë, të më thënë, ka followers, ka komente dhe ndjekësa për të gjithë, edhe bashkëpunime kam pasur, kam dhe shoqëri me shumë youtuber, a kështu që nuk është se ndjim, fakt, nga që jam e këtë idejnë që për se cilin ka çdo gjë, ka lek për gjithë, ka followersa dhe komente për gjithë, kështu që... Me fton punosh e tezë shpara. Dona për shembull tani ka është YouTube-i funksionon shumë me kulm. Okay. Bart kur arrin kulmin. Edhe këngëtarët kështu e kanë. Po, patjetër, po. Edhe Dona tani këto ditë ka pas kulmin. Okay. Kulmin e vet. Si me follow, si me shikime, mua më ka habit, nuk më janë besu syt kur i kam pa. Kam thonë je Dona Osmane apo je në i... Kush je disi s'pot njohë? S'pot njohë që apo ndohë. Pra është kulmi, është kulmi në këtë moment. Tani është kulmi edhe funksionon këshu që duhet të mbajmë. Po nuk e mbajmë tani po. Edhe hajtë ngrish mo pësaj. Tani duhet që të punoni më fort. Po, tani duhet të punoni më shumë. Për një javë pak, në Instagram më kanë ardhur 6000 followers. Wow. Vetëm nga tema dasma. Edhe më jam habitë në fakt. Sa interesant. Po mendoj se ka dasmë. Ku ka skari, imagjino çfarë do ndodh në ditën e dasmës dhe kurioziteti që është mbrapa pasaj për të parë se. Po, unë fakt se kisha menduar që do ishin kaq kurioz. Tani kam kuptuar që shqiptarët vdesin për dasma dhe vdesin edhe për çifte. Nuk e nxjerr asnjë detaj nga veshja. Nga fustanet? Nga fustanet. Ja, jo. Se është burri. Jesa as gjeri se kam treguar akoma, kështu që. Ah. I kemi lënë. Okay. Surprizë. Okay. Nuk mund të japim ndonjë detaj? Do bëjmë. Detaj fustani bardh, thuaj. Po, fustani bardh, do kem 3. Okej. Okay. Një detaj. Edhe pse kemi një dasëm, prap do kem 3, një për ceremoninë dhe dy do ndroj në lokal, në banket. Okej. Okay. Kaq mund të blojmë. Po, kaq. Kështu që jemi në radio dhe nuk mund të kërkojmë foto ose imazh, por për të shuar kurse ti. Do ta tregoj foton time kurse donës jo. Okej, okej. Po, na tregojmë çik çojm si do jetë. Ti gjer vetëm një kostum kam përshtypjen. Nuk do ndosh tre se vetëm një kostum. Se nuk do ndjekësh e donën. Se dora mund të ketë 13, pastaj ose edhe 30, ku diu. Is vjen dot nga mbrapa për të. Deri të shtu nuk është di ç'a ndon. Ja sa ta gjej Geri. Ma trego Ger. Ah, super.
Fantastike. Sa ke par? Ja, do vëmë një first reaction. Super, a që nga fantastike. Konkurenca që ka e fort. Ja, do të regojë dhe unë të vinja pasaj. Geri shkëlqen, kështu që jam i sigur që... E kam bërë me dhe të. Okej. Aha, paska shumë detaje, nuk e zbulojm kaq. Kaq detaje, nuk zbulojm më shumë sepse pastaj çupat. As këtë se ka par. Jo, këtë e ka par. A këtë e ka par. Mirë. E ka par se çfarë do qipi, domethënë? Ky ishte një detaj që i kam treguar domos. Po, një detaj, mos vazhdo më shumë. Këtë pra këtë. Po ndërkohë do doja të flisja duke u ndalur tek konkurenca dhe tek personazhet e tjerë që bëjnë video. Keni me një në veçantim marrëdhënie pak më të afërt, më të ngushtë. Kam parë që keni bërë edhe për shembull një nga youtuberët erdhi ju takoi, kam parë video në Gjermani, kam përshtypjen, kam parë disa segmente Adisa, po. Po, për në Gjermani tani Adisa na ka ardhur aty afër dhe kemi shku për vizitë shtëpi Adisës. Okej. Okay. Kështu që me të ruani ndoshta një marrëdhënie më të afërt apo? Po, e kam takuar edhe në Shqipëri më parë, domethënë, okay. Pastaj erdhi në Gjermani edhe i shkuam për një vizitë shkurtër, më qishte vetëm. Okay. Po, ndërkohë ka tek kjo pjesa e ndjekësve, subscribers për shembull tek YouTube-i, a fillojnë këto pse jo kap më shumë ose më pak ose? Jo, në fakt kam vënë re që sikur ju bëhet qefi kur bashkohen dy youtuber bashkë. Thonë, "Ua, sa mirë këto dy bashkë, kam të dyja vetëm shumë qef, shumë mirë jeni bashkë." Komentojnë. Po, një youtuber i tretë pastaj bëhet shumë qefi që ju dua bashkëpunore. Ja, pastaj bëni fush me gjuhë. Kjo qëndro. E pra, ndodh, kam përshtypjen. Është normale gjithsesi, ëh, sepse secili nga youtuberët duan që të ecin përpara. Po. Edhe pastaj kur shohin kështu që tjetri ka sukses, ndjenin çikëq. Ëh? Mund ndodhi, po. Mund ndodhi, po duhet ndodhi. Thjesht puno edhe do kesh edhe tjetër. Mirë, shumë zona, shumë diplomat po tregoj edhe kjo pjesa, sepse dona është shumë. Po nxjerr ndonjë gjë. E afron shumë njerëzit. Po. I kanë thonë këtë diçka të mirë edhe të keqe që një gocë që mund ta takosh për të parë bën direkt shoqe. Kupton? Motor, i kanë thonë. Më parë i thoja motor, po tani shoqe. Edhe mund të jetë diçka e mirë edhe e keqe, po në kohë që ka ardhur s'është dashje mirë, kam përshtypjen. Po, nuk është dashje mirë. A më don sa? Unë jam shumë social. Është zgënjur shumë, po. Po në flas në aspekt jo me vajzat që merren me YouTube. Po, në përgjithësi. Në përgjithësi. Në përgjithësi është problemi im ky që besoj se njerëzit janë gjithmonë si unë, më pastër edhe po. Po, mota ime thot ti, nuk e di. Ti s'kupton fare. Po pra. Dhe gjithmonë thotë ajo, "Ky nuk bën." Po ta thënë, "Jo, shumë mirë, shumë mirë." Po njeriu bën kthes në një moment caktuar ndërsa ti vazhdon me tëndën. Vazhdoi unë, justifikoj. Si jeni njohur bashkë? Kam përshtypjen që jeni njohur para se shkoni në Gjermani dhe para se të niste YouTube-i, po. Po, jemi njohur përmes shoqeve para shumë viteve në 2014. Në Shqipëri. Po. Pastaj më ka mikun andej për një 3-4 vite në fakt kemi pasur kontakte. Pra ti ke shkuar në Gjermani dhe s'keni patur kontakte? Po, për 3 vite s'kemi pasur asnjë kontakt. Dhe thjesht kemi qenë pra para 3 viteve që s'kishit këtë kontaktin, ishit thjesht shok, nuk kishit një raport. Po kemi folur për 3 deri në 6 muaj, më duket, po ta shpoj. E don pyeti se jemi njoft, po pse na shkalove si mohabet? Mami e dona, çfarë po na? Okej, një shoqja ime ka pyetur Gerin për emrin, se Geri ka shumë qejf të pjesën, që kam kërkuar emrin e Gerit. Po duhet më përgjigj pyetjes se pyetje sot, se kemi ardhur në intervistë. Edhe po pastaj kemi folur për 3-6 muaj, un kam shkuar në Gjermani, kemi patur 3 vite pa kontakt fare, por kemi qenë gjithmonë followers. Të kapi kjo që unë nga në Gjermani. Jo, ka qenë shumë. Jo, sërse kemi folur, dhe pak para se ti ka ndej, sërse flishtim. Bëshaka. Edhe 3 vite pa kontakt, si është kemi qenë followers në Instagram. Edhe Gjerë kishe postuar një foto në Milano, në bajmë në të storin, me ato pëllumba që janë gjithmonë aty. Po. Edhe unë tjerë të bëjnë një repli, sa bukur, së të qka tjilë. Dhe nga i odit, deri tani kemi folur non stop. Dhe sa qëndruat larg, pra ti ishe në Gjermani, e rifituat komunikimin pas fotos Milano. Pa. Dhe pastaj kur u bë bashkë, kur shkove ti Gerë në pasakosh? 4 vite kemi ndenë në distancë. Në distancë 4 vite. Është shumë e vështirë, distanca është shumë e vështirë, po dikush që don t'ia dalë ja del. Nuk të ndan distanca. Ndan robi, po, distanca. E drejtë. Distanca nuk është asgjë. Edhe kanë kaluar këto 4 vite që kanë kaluar distanca, kanë qenë shumë, na ndush shumë pak. Kur ja arrin diçka është shumë vështira, nga që unë shkoja më parë kam pas rrija në Itali, kurse pastaj u shpëngula për të Edona, edhe shkoja e lash Italinë,
që të shkoje të dona, thash, të do e marrë këtë vajzë. Nuk do e li. Po, hapi guxim shumë apo jo. Po, po. Dhe është gjithë jetën tënde që kishe krijuar, po them, me Shqipërisë dhe Italisë, edhe pastaj shkoj. Mos e bëj qemi. Po jo, sakrificë është edhe don. Sakrificë. Tani. Tani. Po deshe. Dhe pastaj si shkuan gjërat andaj, si u gjendët në një realitet të ri, pavarësisht se dona kishte pak më herët në Gjermani. Shumë mirë, u njoftëm me shtëpisë së donës, i bëm gjonat publike kështu. Mhm. Dhe avash avash, sa prita letrat, okay, që dilnin, derisa dolën letrat, filloi edhe pandemia atëherë. I shumë e vështirë, bën online takimet. Kështu zgjati 2 vjet për të marrë letrat. Takimet, filtrimet, pasaj edhe të vështira, jo duhet kjo, duhet ajo dhe besoj se i shumë e vështirë. Gjerin ndjenjë shumë Shqipëri pa ardhur kohën e Covidit, nga që nuk lejohet, po. Po tani jeni stabilizuar në aspektin e dokumentave të paktën se. Po. Tani jemi. Çfarë vendi jeni të vendosur momentalisht? Në Münster, është afër Dortmundit, se Dortmundi njihet pak më shumë. Quhet si qyteti i biçikletave, aty ke vetëm biçikleta. Si është jeta atje? Un kam disa të njohurit në Zvicër dhe nuk kam qen pavarësisht se kam lëvizur, po në Gjermani nuk e kam vizituar përveç se një qytet që është Lindau, nëse quhet, në shkufi me Zvicrën. Dhe më bëri përshtypje që në një ambient që shkuam në një restorant, kamerierja ironizoi gjermanishten që flisnin të Zvicrës. Pra nuk i dukej gjermanisht e pastër, bëri një ironi kështu, thash, gjermanët që kanë shumë të vështirë. Po si okay, janë në të vërtetë ndërroni, sepse ky është perceptimi im. Ajo është gjëja e parë që hasim çdo ditë në punë, racizmi. E kanë. Është shumë racizëm. Okej. Okay. E kanë. Edhe... sidomos për gjuhën e vet. Në fillim kur kemi qenë atje në Gjermani, shkonte motra tek doktor Reisha, fiste anglisht dhe thonin ata, nuk jemi në Angli, do jemi në Gjermani. Edhe ata në gjermanisht, edhe pse ti s'kuptoj asgjë. Po. Vazhdonin, nuk të kthenin në anglisht, edhe pse din. Edhe pse din, edhe nuk kthenin. Janë fanatik te pjesa e gjuhës. Pjesa e gjuhës. Po kështu të ftohtë, siç janë si të ftohtë, domethënë, po ka njerëz edhe shumë të mirë se nuk do ata bëj kështu, domethënë të merr për ata që duan të vinë ose kështu. Po zakonisht kur jemi edhe me shoqet, domethënë në tren ose në autobus, që flasim, shohin që flisin një gjuhë tjetër, shohin si me bishtësyrë ose kështu. Janë tek anjos shumë. Janë tek anjos. Janë njerëz. Siç është klima, janë edhe ato. Po, fiks. Përshkrimi duhur, po ndërkohë si është si vend për shumë njerëz që duan të vinë dhe të jetojnë, punojnë. Domethënë, si është një vend për shkollim, si është një vend për punën, Gjermania. Okej. Okay, azi, por këto është gjëja më e mirë. Okay, prandaj vurin dhe ne andej për punën, rregullat, un jam njëri që kam shumë qejf rregullat edhe s'mpëlqen që secili në mendjen e vet. Edhe prandaj është shumë mirë për këtë pjesë. Me gjuhën si jeni? Tani un jam shumë mirë. Okay. Gjeri po mëson. Okej. Okay. Gjuha është shumë e vështirë, them drejtën, duhet të jesh shumë në kontakt që ta mësosh shumë shpejt, ndryshe është e pamundur. Po. Është shumë e vështirë kur kam duket foljen në fund fjalës si se çka një rregull till që po, edhe për shembull edhe kinezisht jam duket me lehtë. Ose ka dy folje, një e ka në mes fjalës, një e ka në fund. Ajde me letesht. Edhe thonë që shqipja e vështirë. Shqipja është lullet. Kurse për punën. Se flasim ne, jo tjet. Për punën ne shqiptarët punojmë më shumë. Këtë e thonë dhe gjermanët vetë. Punojmë më shumë. Po, punojmë më shumë. Po, gjëja më e mirë është që secili ka vendin e vetë, do më thënë. Nuk i dalojnë fare nga të tjerët. Pjesa më madhe shoqërisë tuaj janë gjerman, janë shqiptar, si është komuniteti atje? Bëheni me njëri tjetrin, si ndodh? Po, në fakt ka shumë shqiptar, edhe unë në fakt në Gjermani vetëm shoqe shqiptare kam, nuk kam asnjë shoqe gjermane. Oh, shqiptar të Kosovës. Po, e kuptoj. Ka shumë. Nuk përshtatem dot, nuk e di, shumë botë ndryshme. Prapë edhe ka turq, po, turq. Italian ka nga gjithë bota, arab ka shumë. Interesant, por gjithsesi e keni menduar që edhe vazhdimi tjetër atje apo jo? Nuk keni menduar të shpërngulen të vinin në Shqipëri ose ku diun në një vend tjetër, si e mendoni të ardhmen? Është kjo pyetje ja. Shumë e vështirë se dollarëse. Është e kemi mendu, po jo konkretisht se çfarë ose kur do ndodha, po. Ndoshta një të ardhmë të largë. Mendoni rikthimin?
Po, se prap këtu, do thonë më ditemi shumë. Mund mos vim këtu, po mund të shkojmë në një shtet tjetër. Po. Ti për shkakun do i kishe bërë sakrificën shkoje te Geri e Dona në Itali para se të vinte Geri në Gjermani? Po tani i vendosim gjëra në peshore dhe kush më mirë është Gjermania, po. Si për punë, si për rrugë. Unë jam peshore, ja, unë jam peshore, ligjëreshe, kjo vjet. Po, po bra, interesant. Edhe me shenja. Po që për një vend tjetër e vështirë në fakt. Ti nisesh prapë zero nga fillimi diku. I bie që gjithmonë dihem me Gjermaninë të bjerë poshtë. Po, të bjerë edhe ndërkohë të rifillosh nga zero. I rikthemi edhe një herë YouTube-it sepse dua t'ju bëj një pyetje tipike shqiptare. Pa. A pagueni mirë nga YouTube-i? Si po shëve Dona tash, çfarë them unë thotë Dona, se kjo është shumë personale si pyetje, po shqiptar tani, se jemi në Gjermani që e bëni çik më ose s'pyesni fare ose bëni me delikatesë, un troç. Gjermanët kanë shumë problem të flasin për rrogën. Është mungesë edukate, është mungesë edukate. Pyetësh për rrogën, pyetësh për rrogën. Dhe po lexoja një studim që një nga pyetjet më të bezdisshme, por nuk e mbaj mend Belgjika apo se ku e kishin si kulturë, është ku ishe dhe ku po shkon. Shumë se kanë problem të them ku po shkoj dhe ku isha, por është mungesë edukate ta bësh këtë pyetje, po. Këtu në rrugë edhe kur takojmë dikën, një komshi kështu, ku ishe ku? Po, ne shqiptarët e mburrimi pa, kupton, edhe rrogën edhe atij e tregojmë. Kurse kur jeton atje e kupton që është diçka ndryshe, diçka private. Mirë, nuk po ju pyet sa jo, pagueni në YouTube, po. Unë nuk përgjigjem kësaj pyetje, nga që pyetja e Donë edhe Donë. Ja le topin e Donës, mirë. S'ka gjë hidhje. Bëj gol, bëj gol. Tani paguash edhe shumë mirë. Po, super. Më shumë se një rrog në Gjermani, nëse ti je konstant edhe poston 2-3 video në javë. Se rrogat në Shqipëri, më shumë se rrogat në Shqipëri. Tani unë do të thënë, me një video një javë, jam shumë e lumtur. Bukur. Por që 2-3 video një javë, arritëm të ta bërë si punë full time dhe s'ke nevojë fare për një punë tjetër. Po, mbi ç'bazësh, mbi bazën e orës sa orë pra shikuar video, klikimeve, numri klikimeve, mbi ç'bazë bëhet pagesa, se funksionon. Tek video ka disa reklama, dhe nëse ti shikon reklamat deri në fund, paguash më shumë. Nëse ai bën skip reklamave. Nëse un shoh reklamën tek videot e deri në fund. Po do m'jafësh lek. Po do e shoh 3 herë reklamën un. Po të njëjtën reklamë do e shoh 3 herë. Edhe nga cili vend e shohin, besoj. Ka të bëjë dhe kjo? Po, ka të bëjë dhe kjo se në Shqipëri nuk paguhet pothuajse fare më duket. Paguhen vetëm ato që shihen për shkak nga Gjermania, Anglia ose nga shtetet. Për shembull kur hap ti videon edhe është minimale pagesa apo llogaritet fare? Më duket se kur juve hap një videon del një reklam. E ke parasysh që del një reklam, ajo besoj. Kurse këtu në Shqipëri, më sa kam vënë rreth dalin fare reklama. Nuk e di apo paguhet me shikimin e Shqipërisë, po. Kështu që imagjino të paguash në Shqipëri, se audienca më e madhe është shqiptare, po. Për shpaguajt edhe këtu, po tani këto këto fundin duket sikur jo. Po ndërkohë klikimet po paguhen. Po për fat kemi shqiptar kudo që ju ndjekin edhe nga Gjermania apo edhe nga vende tjera. Ka shumë. Edhe kjo ju më po shumë të ti kemi domethënë Gjermani nga jetojmë dhe vetë atje dhe duan shohin jetën që po bën njësoj me ata. Se dikujt që jeton për shkakun në Angli ndoshta si intereson shumë se çfarë po bën ti në Gjermani. E kuptoj. Kurse kam tërhequr të më thonë ata që jeton në Gjermani edhe. E kuptoj, por pagesa është të kënaqshme. Kjo ka rëndësi. Okej. Por nga YouTube-i flasim. Ndërsa TikTok-u pastaj si funksionon? TikTok-u të paguan, nëse ke hapur akauntin në Shqipëri nuk paguan fare, por unë kam hapur në Gjermani dhe jam e kam vritur atje, paguan, po shumë pak. Okej. Them drejtë. Shumë pak. Kështu që YouTube-i po themi është burimi më i madh. Po, por TikTok-u të ndihmon që të rrisësh këto. Po, janë të ndërlidhura. Janë të ndërlidhura nga Instagrami as i bëhet fjalë. Instagrami vetëm reklama që mund të kesh ose bashkëpunime. Po, dhe funksionon. Edhe ti për TikTok-un njëjtë, domethënë nëse ke bashkëpunime ose reklama. Megjithatë ti nuk do e lije punën për të dedikuar me kohë plot, sepse gjithsesi e ke pasion dhe ti ke investuar për një gjë tjetër për punën tënde. Unë gjithsesi do e bëja këtë. Po. Edhe nëse ndoshta një ditë mund ta lë, i duhet të fokusohem se ka pyetje që pse nuk blej një kamerë për shembull. Unë xhiroj gjithë çdo video xhiroj me telefon. Po është më praktike kam përshtypjen. Po, është më praktike ta kesh kamerën vetë, në fakt. Gjithkohës, po. Kurse unë i them gjithmonë që nuk e kam primare, nuk është puna ime e parë që të kujdesem kaq shumë për shembull, të harxoj tani 1000 euro kamera për një hobi timin, që është si punë e tretë për mua. Prandaj e kam lënë kështu si anër. Nëse zgjas që ta bëj me full time, duhet
të jem për me 3 video në javë për shembull, do të jem me 2 video në ditë në TikTok, në Instagram shumë aktive me kamera, me mikrofona, çdo gjë tjetër. Parat e fundit fare, kush i menaxhon të YouTube-it flas? Kush i menaxhon dhe kush i prish? Të dy bash okay. I menaxhojmë edhe i prishë dona. Pra e dona që kam sa na zhboj pësiri që vjetë shpia e njof. I them hajde, do i them në ditë hajde pinë një kafe. A shumë vjen. Po ç'bën më do na shumë ke sa gjeri sa vëmë. Po i tha të punë po porosit vetëm për vete, porosit edhe për Gerin. A që mos vjen sy pra se po porosit vetëm për vete. Për vete një për ty. Unë ju falenderoj vërtet shumë që merret në studio dhe u gëzova shumë që ju takova nga afër, sepse ju kam ndjekur nga videot edhe më pëlqeni shumë për originalitetin që keni, që besoj ju diferencon nga të tjerët, nuk bëni gjasme, themi ne këtej. Kështu që edhe sigur nuk bëj dot. Nuk bëni dot, kështu që edhe vlerësoj shumë që merret edhe në një moment shumë me shumë të angazhuar, sepse siç tham keni dasmën pas 2 ditësh, ju urrej edhe një trashëgoheni, ta shihoni sa më shumë shijoje, dona mos u merr se çdo a do shkojë diçka perfekt, se gjithmonë do diçka ndodhet për syrin e keq, kështu që po, mos do justifikojmë këtë. Do justifikojmë me këtë dhe nuk e di nëse keni ndonjë mesazh të fundit për ndjekësit tuaj. Po, unë shumë falenderoj për mbërtetjen. Unë pa ndjekësit e mi do isha fare këtu te kjo intervista, edhe për çdo klikim dhe çdo koment. Dhe për gjithë kohën që gjejnë që të më çojnë një mesazh mua, prandaj edhe kthej gjithmonë se them, përderisa jo e gjeti kohën të më shkruaj mua, pse mos ta gjej që po. Ti përgjigjem, them faleminderit. Edhe ti shohin reklama deri në fund. Mesazheve të shumta që i vin, mundohet t'ja u kthej gjithë ti bëj ti gëzojnë me pak fjalë, pak. Po. Se Ka shumë mesazhe. Është një falënderim, është një falënderim për mbështetjen që ju japin, pa mundësi për të shkruajtur gjithëve, sepse janë pafund mesazhet, komentet e kështu me radhë dhe ti shohin mbi të gjitha reklamat deri në fund, sidomos ju shqiptarë që jeni jashtë Shqipërisë, reklamat deri në fund, mos i bëni skip. Dhe ju falenderoj edhe një herë shumë. Shijojeni shumë gjithashtu. Ishte një kënaqësi të ishim sot këtu. Kënaqësi edhe për mua kur vjen nga Gjermania do të bëni një vizitë. Më duk më shumë si një bashkëpisedim kafe, ulëm kështu. Këtë kishim shumë mirë, kështu që do vi ersi besoj do të themi vetë atë vim. Perfekt. Jeni të pritur deri ne keni thapur, po e dona. Nuk kam edhe diçka për gjithë. Po. Mos harroni të pini mbi 2 litra ujë në ditë edhe përdorni gjithmonë krem dielli, SPF 50. Duke sikur pash video gati, video radhës. Këshillat nga Edona, faleminderit një herë shumë suksese. Kalofshi dhe bukur ndasëm. Faleminderit. Rikthehemi pas pak, vjoni qëndroni me ne. Kemi pas pak, vjoni qëndroni me ne. Kemi pas